Albin Broma dhe mirë se takohemi në argumentin zgjedhor. Partit politike vazhdojnë me fushatën e tyre apo me garën në zgjedhore, ku bëjnë prezentimin e platformave të tyre politike, respektivisht pikave të rëndësishme që janë në platformat e tyre para elektoratit shqiptar apo para grupeve të caktuara të interesit. Por ajo që është e veçanta në këtë garë zgjedhore është ekonomia. Pra, platforma ekonomike apo programi ekonomik në platformat e partive politike shqiptare zë një vend të veçantë, karshi cikleve të kaluara zgjedhore. Dhe në këtë debat të sontëm në argument do të përqendrohemi pikërisht tek programi ekonomik i dy subjekteve më të mëdha politike shqiptare këtu në Maqedoni, pra platformës ekonomike të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe asaj të Partisë Demokratike Shqiptare, ku të pranishëm kam dy përfaqësues nga dy partitë politike, nga Bashkimi Demokratik për Integrim, zonjën Shiret Elezi, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur, zonja Elezi. Mirë se u gjeta, një faleminderit për ftesën. Dhe nga Partia Demokratike Shqiptare, zotin Samir Ushidi, ndryshe kandidat për deputet në njësinë zgjedhore numër 3, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Në studio gjithashtu kam të nderuarin Fatmir Bytyçi, është përfaqësues nga Oda Ekonomike Veri Perëndimore e Maqedonisë. Zoti Bytyçi, përshëndetje, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në argument. Mirëmbrëma, mirë se ju gjetë. Sigurisht se do japim një kontribut për të elaboruar pak më ahullësisht platformat e partive ekonomike, sepse e veçanta, e thash dhe në fillim, është pikërisht pjesa ekonomike që mbretëron kësaj radhe në këtë garë, në platformat politike të partive politike në Maqedoni. Pyetja e parë për ju, zonja Elezi, cila është rruga sipas politikave të Bashkimit Demokratik për Integrim që garanton një ekonomi stabile? Duke marë parasysh se zhvillimi i një vendit varet nga aftësia për të organizuar në ekonomi, e cila do të gjenerojë rritje të shpejtë ekonomike, standard të mirëfillt të jetesës dhe krimin e kushteve të barabarta të gjithë subjekteve ekonomike, Bashkimi Demokratik për Integrim hartoi një platformë konform Europës 2020, platformë 2016-2020, e cila është konceptuar në bazë të indikatorëve dhe pikave kyçe të cilat tangojnë Unionin Evropian dhe kryekëputja e platformës jonë është hartuar në këtë drejtim. Është një platformë e cila do të përfshi shpërndajnë e proporcional të bugjetit, zhvillim rajonal të barabart, investime në rritjen e cilësis të arsimit dhe politikave në ulljen e papunësis, e cilë do të garantoj stabilitet, mirëqenje dhe zhvillim ekonomik të gjithë qytetarve, ku krye këput kjo platformë do të përfshi të gjitha elementet të rëndësishme duke të anguar nga bizneset private, nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, deri tek paraqitja e politikave makroekonomike, stabilitet të financave publike, zvoglimin e deficitit buxhetor dhe një politik të mirëfillt monetare dhe disiplin fiskale. Atëre, le të shohim se çfarë përfshin platforma e Partisë Demokratike Shqiptare, çfarë garanton ajo për një ekonomi më stabile në vend? Ka platformën e vetë për periudhën 2016-2020 dhe platforma e Partisë Demokratike Shqiptare është një platformë moderne, mire kombinuar dhe është premtuese dhe është e pranueshme të qytetarët shqiptarë në vend. Pasi që i kemi disa shtilla të cilët do t'i ceki, nuk do të shkojmë në mënyrë shumë egzageruese, por në mënyrë pak më të shkurt për drejtat ekonomike të shqiptarëve, mbrenda drejtave ekonomike, drejtave politike dhe ndërprerjen e represionit që ushtrohet mbi shqiptarët në këtë shtet. Sigurisht që këto duhet të shkojnë nëpërmjet mekanizmit drejtës vetos dhe vendimarjes me konsenzus mbrenda institucioneve dhe normal me bashkëveprim me faktorin ndërkombëtar. Kur flasim ne për drejtat ekonomike, Partia Demokratike Shqiptare ka eliminimin e diskrepancës ekonomike që ushtrohet shqiptarëve në aspektin e menaxhimit të mjeteve publike, në aspektin e shpenzimeve publike dhe kur ne mirë dim se popullata shqiptare në Maqedoni është dominante si konsumator dhe dominon në tatimin e konsumit në ditët rreteve, pra këtu shqiptarët janë të barabart, kurse kur për shfrytëzimin e mjeteve publike, për shfrytëzimin e euroobligacioneve, për shfrytëzimin e kredive të huaja, shqiptarët anashkalohen dhe këtu kemi një diskrepancë të madhe ekonomike. Prandaj Partia Demokratike Shqiptare del me një
me një model real të përmisimit të likuiditetit ekonomik për familjet shqiptare dhe bizneset e vogla, e cila është amnestia fiskale, falje disa borxheve, dhe pastaj kemi politikën tatimore, që Partia Demokratike Shqiptare e ka një model të një sistemi tatimor progresiv, sepse deri tani në këtë qytet kemi model sistemi tatimor regresiv. Do më thonë, në gjitha aspektet ekonomike, shqiptarët edhe pse janë, do më thonë, pjesë e poplit të këti shteti, hasin në diskrepancë ekonomike në shumë sfera. Do të flasim më gjërësisht brenda minutave të këti debati për ato se në çfarë mënyre dhe cila do jetë forma e realizimit të pikave që i keni para parë. Zoti Bytyqi, jemi në mes fushatës për këto 10 ditëshin e kësaj fushate, ju sigurisht që jeni në vazhdimësi duke ndjekur sigurisht edhe prezentimet e partive politike, por dhe keni gjithashtu dhe takime në odën ekonomike veri perëndimore për platformën ekonomike të partive. Ajo që mua më intereson, sa kemi një rivalitet të realt të platformës të ofertës para qytetarve? A kemi një prezentim të thukt të mirëfill të platformës apo jo? Po, unë do doja fillimisht të filloj diskutimin me atë që do lavdëroja të gjitha subjektet që garojnë në skenën politike shqiptare, me atë që pare herë të parë fokusi i platformave të tyre edhe kap një pjesë të madhe, kap edhe zhvillimi ekonomik. Për shkak se kjo nuk ka qenë si e tillë në proceset e kaluara zgjedhore dhe mendoj se kjo është një lëvizje pozitive. Ajo që gjithashtu ne e vërejmë, sepse dhe ne si odë ekonomike maçonisëve përëndimore kemi pregatit platformën tonë ekonomike, cila do duhej të sillë të mirëqenje më të mirë të gjithë popullatës i cilë graviton në zonën veri perëndimore, të cilën jemi duke e prezentu para partive politike dhe shpresojmë që partia politike e cila do jetë në pushtet, do i fiton zgjedhjet, do e bën pjesë të platformës së saj qeverisë. Nëse analizojmë platformat e partive politike, posa që ishë pjesën ekonomike dhe të financave, mund të them se këtu partia që është në pushtet aktualisht ka një avantaj, ajo është se kjo parti është pjesë e institucioneve dhe të dhënat i ka shumë të përditësuara sesa që janë partitë opozitare. Dhe ky avantaj dukshëm është i parë në platformën e tyre. Por ajo që bie në sy pothuajse tek të gjithë është që është vetëm një platformë e cila ka shumë risi, gjërat të cilët premton, por nuk flitet për mekanizmin i cili do vijet në vend që këto gjërat të implementohen. Dhe ne në periudhën e kaluar, nëse doni të ndani pjesën e periudhës demokratike në Maqedoni para 2001-shës edhe pas 2001-shës, ne asnjëherë nuk kemi arrit që të kemi një implementim të gjitha asaj që është premtu, ose në shumicën e rasteve, në vend se të kemi një implementim të asaj që është premtu, ne kemi degradim në disa fusha, gjërat kanë shku më kesë se sa janë premtu edhe në vetë platformat, edhe përshemo ne mundoheshim që të bëjmë një analistë se qëfar është bë në periudhën e kaluar të partijës që është në pushtet, rastësisht platforma e vjetër humbë disi nga horizonti dhe e kefë dëvështirë për të bë një vlerësim të ajo që është përmëtu dhe ajo që është vlerësu. Por unë edhe këtë... Bas të praktikave, Zoti Bytyqi, a është dhënë më tepër qasje dhe realizim politikave sociale, dhe të thoja, apo politikave zhvillimore me budgetin që është miratuar në kuvend? Në përgjithësi, në Maqedoni ka dominu mendimi se duhet punohet për politikat ditore. Politikat të cilët dëmban elektoratin gjallë, që nëse vimë në zgjedhjet, duhet të fitojmë zgjedhjet. Dhe kjo është normalisht politika më shumë sociale se sa politika zhvillimore. Dhe ne si odë ekonomike, me partit politike, kur ulemi të diskutojmë, themi cili është fokus i juaj.
ne mendojmë se Maqedonis dhe Shqiptarëm në Maqedoni nuk i duen politika sociale, po i duen politika zhvillimore, sepse politika zhvillimore do zhidhin probleme sociale. E kam thënë edhe në një rast tjetër që nëse ne nuk e kuptojmë se në platformat politika zhvillimore duhet të jetë baza e zhvillimit të një kombi, edhe me rast konkret që një të varfur nëse ti i jep arsim cilësor, nëse jep kualifikim të duhur dhe ai është i punësueshëm për tregun e punës, se gjen punën, ai nuk ka nevojë për ndihmë sociale, nuk ka nevojë për paketë sociale. E ke zgjidh problemin e tij social. Edhe XX raste tjera, nëse ti ndërton infrastrukturë ligjore, ndërton edhe infrastrukturë tjetër, nuk ke nevojë për të mendosh nëse fëmijët dhe nënat kanë ku t'i dërgojnë fëmijët e tyre gjatë të orarit punës dhe a duhet të punson apo nuk duhet të punson. Jo sepse i ke ndërtu infrastrukturën, ajo është politikë zhvillimore. Edhe mendoj që kjo disi ka humbë, nuk shifët qartë në platformat e partive politike dhe në këtë po dëmë të gjemë, sepse kjo nuk ka të bëjë qëfar është të shkruar, është dikun e shkruar me shkronjat të vogla, është mendësi e atyre të cilët e kanë propozu platformën dhe mendësi e atyre që do e implementojnë platformën. Neve kjo na mungon dhe nuk po mundemi të shofim dhe unë këtu me që e kam rastin tjem përbal dy partive parlamentare për momentin dhe besoj konkurent të denjë për në zhjetet e arshme, do i thoja, a kanë adresë këto platforma? Platforma e tyre dhe pjesa ekonomike, a ka adresë? Kush është ai? Kush janë ata të cilët do bëjnë që të implementohet gjithë ajo që është dhënë? Pa hynë në detaje, sepse unë i kam nxjerr detajet dhe fatmirësisht këtu ka shumë numra. Do hymë edhe në detaje nëse duhet. Po pa hynë në detaje, ku është adresa? Letë më thonë, dhe ndoshta do jetë shumë më e qartë edhe për mua dhe për tjerët. Sigurisht që sektori i biznes, sektori privat, të cilët angojnë drejt për drejt politikat e qeverisë dhe pushtetit, kanë këndvështrimet e tyre, por desha që të përmirësoj dhe në disa aspekte duke barë për basë e viti 2008-2009 është balafaqur me krizën botërore, dhe më thanë krizën globale ekonomike në njërën anë dhe kishim edhe përveç të viti 2015 në fillim të viti 2016 Brexitin, janë paraqitur edhe disa indikatorë të jashtëm të cilën ndikojnë drejt për drejt edhe në ekonominë e vendit, për shkak se ne kemi investime të huaja drejt për drejt direkte me filialet dhe firmat e ndryshme të cilën tangojnë bizneset në vendin tonë. Por në një anë të shëtë japë një përgjigje se platforma e Bashkimit Demokratik për Integrim gjithsesi në pjesën ekonomike ka targetin e saktuar dhe ajo është politikë zhvillimore. Qëllimi është për rritjen e aktivitetit ekonomik në përkrahjen e bizneseve, qoftë ato private, ndërmarrjeve mikro, të vogla apo të mesme, kryekuput në hartimin e strategjive të tjera të cilat do të pasojnë pas platformës, hartimin e ligjeve të mirëfillta që do të mbështesin bizneseve dhe krimin e të gjitha atyre produkteve zhvillimore të cilet do t'jenë konkurente në vendin e jashtëm, të cilet janë të detajuara në platformën tonë, për shkak se ne kemi paraqitur mbështetje të ndryshme që quhet edhe mbështetja e përkrahjes sa i përket bashkëpunimeve ndërmjet sektoreve të universiteteve dhe kuadreve të larta cilësore, partneritetet Triple Helix, në të cilet do të kyqemi në pjesën e potencialeve inovacioneve të cilën do ndihmojnë në zhvillimin ekonomik dhe ndosha do të bëhet edhe krijimi të një të ashtu quajtur zyre në të cilën do të përfaqësojnë 13 institucione, universitete, hotet ekonomike të cilët së bashku do të hartojnë politika zhvillimore të vendit. Janë këto inovacione të cilët si rezultat i kohës dhe nevojës me qëllim krijimi të bizneseve adekuate dhe konkurente në rajon dhe më gjerë, për shkak se produktet të cilët dhe zhvillimi ekonomik i vendit, i cili shumëtar ka shumë i rëndësishëm për vendin ton, edhe politikat që e ka krijuar Bashkimi Demokratik për Integrim, në qoftë se bëjmë një krahasim retrospektiv, do të thonë periudhës historike, neve nga viti 2006 kemi arritur që të bëjmë zvoglimin e papunësisë, e cila në fillim ka qenë 40% deri 36% për të rënë në 26% në vitin 2015 apo për të rënë diku deri në 24%. Po ashtu kemi arritur që të kemi uljen e papunësisë, gjithësisht rritjen e të punësuarve në përsektor, qoftë në sektor të bizneseve të vogla dhe të mesme, apo sot në total në numër absolut kemi rritjen e 706.000 të punësuar, prej të cileve në qoftë se është krahasuar për 2-3 vitet e fundit, kemi rritje edhe në sektorin e bizneseve mbi 40%. Në anën tjetër kemi po ashtu edhe ruajtjen e stabile sa i përket shkallës së inflacionit në njërë nar, në të cilën kemi arritur që të kemi një disiplinë monetare,
ruajtjen e devizave dhe në anën tjetër që të kemi një bilanc tregtar pozitiv si rezultat të investimeve të drejtpërdrejtë direkte dhe shkëmbimin tregtar. Janë këto disa elemente të cilët vetëm do t'i potencojë Kalimci. Gjithsesi do të ketë edhe lehtësime për qasje në financa, kryekëput të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme përmes programit Europian Kozme, e cila për momentin ka në dispozicion fondin për 2.3 miliard euro dhe qëllimi është që të ndihmojnë këtyre ndërmarrjeve që të shfrytëzojnë të gjitha fondet e mundshme. Për momentin ne kemi edhe programe të cilët të ndihmojnë bizneseve të vogla, përpilimin e strategjive të ndryshme, mbrojtjen e pronësisë industriale, certifikimin e produkteve të tyre me ISO standarde, të cilat janë të paqetërsueshme që të standardizojnë që nesër të jenë konkurrent në tregun e jashtëm. Inkurajimin e partneritetit publiko-privat si një nga elementet të rëndësishme që sektori publik do të mundësojë rritjen e shërbimeve dhe efikasitetin ekonomik. Për këtë partneritet publiko-privat pak më në brendit këtij argumenti, pare se tu aja fjallën, e kishe një shka të shtoni, po pa tjetër dhe aja fjallën. Ordani. Një replikë. Ordani. Se pari, oda ekonomike maçonit për një more nuk është këtu për këndështu, as kënd në politikat e tyre nësë ato sielin zhvillim. Ne vetëm këndështojmë atëherë kur gjërat nuk shkojnë mirë. Shumë mirë tinglon, shumë mirë duket në letër, por unë vetëm për ju jabë disa fakte tjera, që mendoj se nuk janë të mohueshme. Është fakt që në Maqedoni kemi ulje të papunësis në një periud 10 vjeqare, prej 20 e ca në 24.6% në Maqedoni, por është fakt i pamohueshme që në rajonin e Pologut, ju papunësin e keni 32%, në rajonin Veri Lindor, në rajonin Kumanov, Likov, për ata që nuk e din, është 21%, të fuqis aktive punësuar, është fakt i papërshkrueshme, në i pamohueshme, sepse është e dhënë statistikore që ju vetë nxirrni, që Pologu e ka bruto prodhimin vendor për kokë banori 107.000 denar, kurse Shkupi e ka 370.000 denar, që është 1:3. Është e pamohueshme gjithashtu që rajoni Verin Lindor, ku prapë gravitojnë shqiptarët, kanë një disproporcion për 1:4. Ose, nuk e them asun, nuk e thotë asë enti statistikor, në raportin e fundit të konkurrueshmërisë globale, indeksit për konkurrueshmëri globale, Maqedonia është në vendin e 68 nga 138 vende, ose në vitin e fundit ka rënje prej 8 vendeve, ose në 2 vitet e fundit ka rënje prej afër 12 vendeve, që të thotë se kompanit vendore nuk janë konkurente, humbin konkurrueshmërinë për skaj partnerve, për skaj kompanive tjera në konkurencën globale. Nuk shifet. Ju dhe thëmë, kjo nuk është kundështim, ne vetëm po kërkojmë zhidhje dhe dalje prej problemit në të cilin gjithë. Atere, sigurisht që në platformat e kanë njështë në aktuale, do të kenë zhidhje për të kam drejt replike, sa i përket asa që ju e thatë për shtresën e ullët, ne në platformën tonë kemi që shtresa e ullët e varëfor të pagujt tatim më të vogël, krasë shtresas të madhe dhe më të pasur. Ashtu edhe njëjtë, sikur firmat, biznesi vogël krahas për biznesit madh, firmave të mëdhoja si që janë monopolët, oligopolët, e kemi EVN-n, kemi operatorët celularëve, kështu me radhë, kemi edhe derivatet publike. Pastaj, sa i përket anës tjetër që tha ministresha, kjo ministresha është ministreshe e pushtetit lokale, sigurisht e dinë se Maqedonia, pra kemi edhe ne sa fakte, Maqedonia ndatë në 8 regione. Dhe regioni ma pak i zhvilluar është regioni i Pologut, Tetov-Gostivar. Dhe nuk ka shtet në bot, kaq i vogël, me kaq sipërfaqe të vogël, me kaq pak popullat, të ketë kaq diskriminim të madh. Pastaj, këtu në këtë aspekt kemi edhe tre parametra. Parametrat të cilët e të regojnë këtë pashvillim në të të regionet, është parametri, do të them, mos të gjënë një të akon, është parametri GDP-s i zhvillimit arsimor dhe i ati shëndësor, normalisht. Ne, do t'ja për rëndësinë, në platformën tonë kemi investimet kapitale bazik, dhe nuk po është se këtu përmendet për akto investime, sepse shqiptarët e kanë këtë problem, këtë halë, rrugë, shkolla, spitale, objekte përmbrojtje sociale.
Këto, pastaj nëse para praktisht e tha dhe ministresha për disa cifra të universiteteve, ne do të themi se vërtet jemi lodhë dhe shqiptarët janë lodhë duke 15 vite të përmend një universitet, kurse sot është më rënd një familje të regjistrosh në Çerdhe se sa universitet, se universitetet ke 50 në për Maqedoni, kemi edhe universitete private. Ne kemi këtu aspektin e buxhet, aspektin financiar të buxhetit, aspektin juridik dhe aspektin politik. Dhe pikërisht Partia Demokratike Shqiptare do të jetë ajo që do të arrënon këtë aspekt politik të buxhetit, sepse Maqedonia ka një borxh publik prej 4.8 miliard euro. Dhe vetëm për vitin 2016 kemi 6.606 milion euro. Do t'ja u tregoj, shumë shpejt. Dhe javën e fundit kemi prap 114 milion euro u hamari. Ne do ta ndërpresmi me një menaxhim prudent, me bashkëpunim me institucionet ndërkombëtare financiare. Dhe do t'i ofrojmë një model dhe t'i jap një ilustrim ca shembullë. Për shembull, Maqedonia është shtet që vetëm prej Republikës Kosovës ka suficit tregtar. Fiton vetëm prej Republikës Kosovës. Me shtetet tjera nuk ka. Rruga Blac Shkup 13 kilometra nuk ndërtohet. Rruga Jazhinc, Tetov, 20 km, nuk ndërtohet. Kurse, këtu e kemi një masakër, që do ta them kështu. Rruga Miladinovci, Shtip, ndërtohet dhe ka vlerë 300 milion euro. E kemi një organizat e huaj Final Stage, e cila merët me benefit analizën e kësaj rrugës. E dini që a thot? Nuk ka arsyeshmëri ekonomike kjo rrugë. Arsyeshmëri ekonomike për vendin, ka rruga Blac Shkup, rruga Tetov Jazhinc. Arsyeshmëri ekonomike ka rruga që Maqedonia del në portin e Durrësit, jo nëpërmjet Miladinovci, Shtip, Blagojevgrad, Burgas, që janë ka vlerë me miliarda. Kurse, do të thonë, Partia Demokratike Shqiptare do të angazhohet që timonin të drejton në rrugë të duhur, jo shkon në një diskriminim gjithanshëm. Në rregull. Zonja Elezi. Po, desha të ndërlidhem me paraqitjen e fundit të bisedës së kolegut, sa i përket infrastrukturës, ne bashkë në platformë kemi të ndarë sa i përket kapitujve infrastrukturë energjetik, transport dhe turizëm, të cilët po ashtu e shohim si një nga komponent më të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik dhe sigurisht që ajo shumë e rëndësishme dhe ne po ashtu e kemi në platformë të paraqitur për t'i paraqitur vendkalimet kufitare, por edhe në vendkalime doganore, ku do të mund të doganon të gjithë mallrat të cilat grafitojnë në zonat apo në regionet. Për regionin e Pologut e kemi të paraqitur që të shndërrohet në vendkalim kufitar gjithsesi doganor në Jazhinc, pastaj e kemi edhe në Tabanov, se kemi pashën në Qafthan dhe kështu me radhë, por shkak se gjithashtu është në ndërtimin e sipër, është mbaruar feasibility studimi për rrugën e Arbrit, të cilat do të ndikojnë në rritjen e rjetit të infrastrukturës dhe transportit me qëllim të realizimit të infrastrukturës rrugore dhe sigurisht shkëmbimin e tregtar ekonomik me portin e Durrësit, me shtetin shqiptar, me Kosovën dhe kështu me radhë. Të gjithë ata i kemi të parapame në platformën tonë dhe disa veshme janë në realizimin e sipër. Janë me të të cilët financohen qoftë nga parat publika apo përmes të kredive. Sa e përket po lutem. Po. 15 vjet dhe ende mireni me parapa, e kemi parapa. Tash neve kemi të parapame, por janë ata se në zhvillimin e sipër, për shkak se duke ju ndëgjova tash që Lucia edhe ju të ndëgjani. Duke marrë parasysh se kemi pasur edhe krizën artificiale politike, e cila paraqiti, ti themi, një ego negative për shtetin tonë, sa i përket të gjithë politikave zhvillimore të cilë kanë qenë në zhvillimin e sipër nga viti 2014 në 2015, besoj se të gjithë do të vetëdijson dhe të kemi zgjedhje ferde demokratike që ta shtyjmë përpara shtetin dhe të kemi rritje ekonomike për të mirën e të gjithëve. Sa i përket regioneve planore, nuk është saktë që regioni i Pologut është në regionet më të pazhvilluara. Regioni më i pazhvilluar është regioni Veri Lindor, në bazë të dënave statistikore dhe Ministria e Pushtetit Vendor ka rregullor të veçanta në bazë të cilave bën indikator për matjen e zhvillimeve. Pjesa Veri Lindor është pjesa më e pazhvilluar. Për këtë drejtim dhe jo regioni i Pologut,
Për këtë drejtim janë hartuar edhe politika zhvillimore, të cilën quhen programet për zhvillim të barabartë regional. Ne po ashtu e kemi si target kryesor ndarjen e 1% nga brutoprodhimi vendor, edhe pse kemi pasur vështërsi në realizimin e të njëjtë, kemi po ashtu rekomandime nga Unioni Evropian se duhet të shtyhet dhe të themi të vetëdijsohet edhe niveli qendror që sa më shpejt që të realizohet. Kemi një dinamik shumë të madhe në krahasim me disa vite para prakë. Në qoftë se krahasoni 2019-ën, as pak nuk kemi pasur politikë zhvillimore. Kryeqëput me realizimin e ndryshimit të ligjit në vitin 2007 dhe themelimin e regioneve planore, kryeqëput kjo politikë veç është zhvilluar dhe është në realizimin e sipër. Ne po ashtu kemi në qoftë se krahasoni financat publike sa për këtë zhvillim të regioneve, kemi programe të veçanta, programe për zhvillim në regioneve planore, për zonave specifike dhe të fshatrave, dhe çdo vit rrisim mjetet në këtë drejtim. Për shkak se Ministria e Pushtetit Vendore është ajo e cila realizon politikat për zhvillim të barabartë regional. Ministri tjera, edhe pse janë bartëse të disa politikave regionale, nuk e kanë të implementuar komponentën e zhvillimit regional. Prandaj ne përsëri e kemi paraqitur si një nga çështjet më të rëndësishme dhe kryesore, se zhvillimi ekonomik, gjithsesi zhvillimi në regioneve do të tangojë edhe në zhvillimin e komunave, zonave të lira ekonomike, kryekuput në përforcimin sa përket edhe decentralizimit fiskal, ku ne përsëri e kemi akcentin kryesor, në të cilën kemi arritur sukses të madh nga viti 2005 e këndej, në qoftë se krahasoni financat publike në nivelin lokal, në qoftë se në fillim kanë qenë, i themi, 1 deri 1.2% financat publike të komunave në nivel të brutoprodhimit vendor, sot i kemi 5.6 dhe kemi rritjen e sipër. Por them, decentralizimi fiskal është një materie gjallë, është dinamike e cila është në zhvillimin e sipër. Nuk është përfunduar dhe për kryeqëput kjo është edhe tangenti jon, të cilët si do ta bëni atë ndarje të buxhetit në rajone, ndarje e barabartë sepse edhe platforma juaj ekonomike. Kështu tash barazi ekonomike. Çfarë nuk kupton kjo? Nuk kupton kjo që do të ketë ndarje të barabartë rajonale të buxhetit. Neve kemi disa programe të cilët do ndihmojnë në regione të cilët nuk kanë zhvillim sa ti themi, sa të duhet në rrjedhje me regionin e Shkupit, për shkak se këtu kemi një dukuri e cila ka të bëjë me gravitimin e popullsisë, do të thënë prej vendeve lindore jugore gravitojnë në kryeqytet. Është diçka e pamohshme që ne tash të arrim shkallën e zhvillimit të qytetit të Shkupit. Por kemi politika që të ndihmojnë regioneve të tjera, kryeqëput që të përfaqësojnë kapacitetin e tyre ekonomik në realizimin e tyre dhe kryeqëput janë këta zonat e lira ekonomike të cilet janë përqendruar në qytetet më të mëdha. Kemi tash në qytetin e Tetovës, në komunën e Tetovës, në Kurshovës që është në poshtu në realizimin e sipër, kemi në komunën e Strugës. Qëllimi është që të gravitojnë edhe në ata pjesë ku do të mundet që të gjenerojnë zhvillimi ekonomik. Kemi poshtu dhe politika të tjera se përket fondeve të Unionit Evropian, IPA apo bashkëpunime ndërkombëtare, i partin apo zhvillimin rural, ku edhe komunat mund të aplikojnë me projektet e tyre infrastrukturore. Kemi po ashtu mbështetjen e madhe nga banka botërore, të cilet me projektet të mirëfillta infrastrukturore kemi arritur që t'i tërhekim këta parat, që të bën zhvillimin në ata pjesë të komunave ku kemi ngecje sa përket zhvillimit krahasimat. Sa mund të ndikoj që këto politika ekonomike të partive të këtyre dy subjekteve të ndryshojnë disparitetin në rajone, disparitetin rajonal? Sa është në përfshime kjo pjesë, sepse edhe si odë ekonomike ju kërkoni këtë disparitet? Po, ajo është një prej objektivave strategjik të odës, që ulje e pabarazis me zhvillimit rajonal të jetë prioritet i qeverisë ashme. Është pa mohushme, se në periodën e ashme ne kemi qenë të denjë për të kriju ligje, strategji. Për implementimi tyre, e posaçërisht, implementimi i mirëfillt i ligjeve dhe strategjive ka munguar. Këtu unë pa e ofendu askend, e posaçërisht jo zonjen Elezi, sepse ajo ka disa muaj në pushtet dhe nuk është ajo përgjegjëse për dështimet e Bashkimit Demokratik për Integrim. Dështimi ka qenë tek zonat në të cilën gravitojnë shqiptarët dhe ku shqiptarët do duhej të kishin benefite akoma më të mëdha. Sepse dispariteti që zonja Eleze e pranoj paraqitet tek rajonet ku jetojnë shqiptarët. Zona verë lindore është zona ku është Likova,
dhe gjithë shqiptarët tjerë që gravitojnë në atë zonë, që ta themi sepse njerëzit nuk e dinë se çka është Verilindje. Pas zonës verilindore vjen zona Pologut, mandej vjen zona Jug Perëndimore e tjerë e tjerë. Dhe unë prapo them, në ligjën e nuk kemi probleme. Por këto ligje i paguajnë planifikimin e tyre, e paguajnë komuniteti biznesit dhe e paguajnë taksa pagusit, që janë edhe vetë popullë. Ata thonë çfarë ne do marrim prapa. E kemi ligjin për zhvillim të barabartë rajonal, sikur në 10 vitet e fundit, në 5 vitet e fundit, prej kur është sjell ligji, ne kemi qenë të vetmit në rajon që kemi pasur zhvillim ligj për zhvillim të barabartë rajonal. Dhe kjo nuk mohohet, edhe Bashkimi Evropian e thotë që ky është një progres i mirë. Sikur në 5 vite të ishte implementuar ashtu siç duhet, të investohet 1% e bruto prodhimit vendor në zonat e pazhvilluara, ne do kishim një shifër prej 450 milion minimum të investuara në zonat e pazhvilluara. Ne kemi në nivelin e 0.03% të bruto prodhimit vendor fondin në byron për zhvillim rajonal. Dhe kjo është ajo që ne themi se duhet të ndryshon. Jo për shkak se nuk ka pas vullnet të një partije. S'ka pas vullnet në nivelin qendror si që pohoj zonja Elezi. Ajo tha se në raport progresin e BE-s është thënë se duhet të ketë vullnet tek nivelli qendror. Por nivelin qendror e bëjnë këta të cilët garojnë në 11 vjetor. Ju po garoni për nivel qendror, për kuvend, për qeveri. Ndërhinj, pa tjetër e kam shkuat me disa pikat ndërhinj, kur e cek edhe rejoni i Likovës, edhe i Pologut, ne mërënda ative rajoneve kemi edhe zonat lira ekonomikë. Ministresha e Lezi e dinë se nga jo qeveri, zona e lirë ekonomike, Likovës është në listën e zezë, e rrezikshme për me investu. Ajo e të arcës para disa muajve është largu nga e listë, kurse Likovës jo. Tani, flasmi, këtu, Ministresha flet, tregon programin partijak, platformën partijak, unë të tregoj. Unë të tregoj, lufta në Maqedoni i përfundoj. Rajoni Likovës është rajon i qetë. Dhe pse ai tjetë në listën e zezë për investitor të huaj? Nëse o problemit të në qeveri, ati duhet sigurisht që figur e cilja, kur do të fiton verdiktin e poplit, do din mirë në tavolin të qapson gjëra dhe të regulon gjëra. Sepse Partia Demokratike Shqiptare nëse e merë për krajën e poplit, sikur që arriti bëdhia me 20 deputet dhe në asë një mënirë nuk arriti të ndryshon një politikë ekonomike financiare në këtë qytetë, t'jeni sigurt se ne kemi njërës, kemi dije që këto politika të rënojmë antishqiptare. Ju thoni se do e zbatoni pjesën si amnesti fiskale. Normalisht. Qka amnestoni ju dhe si do mbushet bugjetin nëse të gjitha amnestohen të gjithë kompanit nga kontributet lirohen prej kontributet dhe tjere tjere? Shumë e thjesht është. Amnestia fiskale, falje e borgje përshin disa kategorit borgje. Shembull, kemi ne familje shqiptare të cilët nuk kanë edhe vise, rajone, fshatra, qytete, që nuk kanë ujë të pishëm, ju vinë faktura për atë ujë, dhe një familje e vafrë shqiptare që është në atë kategorinë e të vafrëve, nuk ka tira mujore. Në për fshatra dënohën edhe për gjëra që në për malet e tire që duhet shkojnë, të prejnë dënohën, vetëm pak. Pastaj kemi shqiptarë të cilët i kanë gjirologaritë e blokuara prej taksës radiodifuzonit. Vetëm për këtë vit ne kemi 134.000 gjirologaritë të blokuara. Dhe ju të gjitha do të jam nëstonë. Këtu në tregova se sa gjirologari janë të blokuara. Kurse ne do të jam nëstojmë gjithë ata të cilët nuk kanë të hira mujore dhe kanë faktura mëra astronomike të cilët nuk kanë si t'i paguajnë. Sepse, në anën tjetër, kur them të etnikumi tjetër, për gjdo familje ka ditre të punësuar dhe nuk është problema të paguaj një faktur. Në do të mëse mundet një intervenim nësëm lejan. Për zonën e Likovës, nuk është se është zonë, është në listën e zezë. Nuk besoj se neve të gjithë shqiptarë nuk mundet të ashtu të paraqitemi. Jo, kjo është fakt. Zonat e neve kemi themelim në zonave të reja në Republikën e Maqedonisë, përveç atyre aktuale,
dhe kemi në Lipkov Kumanov, po po ashtu para lajmërot edhe në Mavrov dhe Rostosh. Po flasim për dy, më fal, vetëm po flasim për dy koncepte ndryshme. Zonat e lira ekonomike dhe zonat teknologjike industriale. Po, që themelohen me ligjet të veçanta. Njëra është në ingerencat pushtetit lokal, dhe të komunave, tjetra është në ingerencat të qeverisë qendrore. Këtu po flasim për qeverinë qendrore. Jo, po, po flasim se ju garoni për nivel qendror. Po, ti lem në mars për nivel lokal. Ne kemi diskrepancë në gjithë aspektet e nivelit lokal. Po keni diskrepancë, po ju nuk jepni edhe ju në platformën e juaj nuk jepni zgjidhje. Ju thoni amnisti fiskale, flitni për paketë sociale. Domethënë ju po flitni për paketë sociale, unë thash në fillim. Ne kemi shumë shembulla në shumë shtete kapitaliste që amnestia fiskale ka dalë suksesshme. Çfarë nëse i amneston njerëzit të cilët nuk kanë të ardhura, ja u amneston borxhën dhe nesër ata vinë e grumbullojnë. Domethënë në Maqedoni do krijojmë një precedent i cili do vazhdon të grumbullon dhe nuk ka. Prandaj po them, nuk ka politikë, nuk ka platformë. Do ta jap një ilustrim shkurt. Nuk ka Atëre, edhe pse se bëjmë miratimin e buxhetit që është zhvillimor, por nuk është buxhet zhvillimor. Pjesa më e madhe, përqindja më e madhe e buxhetit, Maqedonia ka deficit. Në rregull, po si do e bëni këtë amnesti fiskale duke mos e dëmtuar, duhet të mbushet buxheti. Maqedonia ka deficit në import ushqimi 300 milion euro. Dhe me miliona euro subvencione paushale. Dhe nëse eliminojmë këtë deficit, normalisht që ajo nuk bëhet brenda natës, o zotëri. Po nuk themi ne se do t'i bëjmë. Po domethënë, ne themi se ka do t'i bëjmë për ta për vit. Për periudhën 2016-2020 kapitale, për të cilët edhe ne jemi tanguar dhe kemi vendosur që deficiti buxhetar që ta zvoglojmë deri 2% në vitin 2020, krahas rritjes ekonomike që presim 3.55%, duke marrë përbazë edhe politikën ekonomike në rajon dhe në Europë. Ne po ashtu jemi të përqendruar kërkuput edhe në politikat sociale që me që është orientuar. Le të përqendrohemi pak tek këto investimet kapitale që i përmendet. Pa. Duke qenë se kemi një buxhet që 70% ndoshta është pjesa sociale që ndahet për rroga pensione. Pjesa sociale nuk ka 70%. 68% sipas Komisionit Evropian. Shkojnë. Pjesa e sa i përket sa parashikoni si subjekte politike, nëse jeni në qeverinë e ardhshme të bëni rishikimin, rikonstruimin e buxhetit. Po ashtu ne jemi përqendruar në rritjen faktikisht të brutoprodhimit vendor në bazë të politikave dinamike 3.5 deri 5% që ta rrisim, po ashtu inflacion që ta marrë në kursin në një shkallë 1 deri në 2.5%. Me deficit buxhetar duke rënuar nga 3 që kemi aktual në 3.1 që ta zërzojmë në 2%. Me investime bruto vjetore 32 deri në 35% dhe investimet punësime të reja, të cilat do të rrisin parafërsisht për 4 vjet 60.000 deri 70.000 të punësuar të ri. Dhe kryekuput këta janë të implementuara në programën zhvillimore të Platformës së Bashkimit Demokratik për Integrim. Ne flasim për lehtësime tatimore në aspektin social, po në aspektin e firmave dhe ndërmarrjeve që t'u japim stimul, duke krijuar klastere, duke u ndihmuar me subvencione, por jo në amnestin tatimore, për shkak në atë formë, atë do të shndrohemi në një shtet social dhe nuk do të kemi pro orientimin e Unionit Evropian, nuk do të kemi konkurent krahas tregut global me të cilin do të pallafaqohemi. Dhe ne synojmë që shtetin që ta orientojmë kryekuput në zhvillimin evropian. Po, le ta ndjejmë odën ekonomike veriperëndimore. Sepse si duket gjithmonë, këto debate përfundojnë në kundërshtime, po unë prapë po e them, nuk është kundërshtim, është vetëm një herë për gjithmonë duhet ballafaqohemi me problemet reale të cilët ne, popullata jonë, ka. Se si duken nga ana jonë, nga prizma e atyre të cilët kemi qenë në pushtet ose nga prizma e opozitës, është ku janë, po e them, para disa dite po ndëgjoja një kolektimin, edhe në Poloni keni pas një rast të tillë ku presidenti aktual thotë do i bëj paga 2000 euro dhe kur ka ardhur në pushtet në fakt nuk i ka bërë dhe mandej e padisin në gjyq edhe tash kërkojnë dhe gjykata kam rinë deri në gjykatën më të lartë, gjykatën supreme më duket i thotë atë që premton nuk mund të merret si bazë për padi. Kështu që në kampanjën zgjedhore mund të premtohet gjithçka. Unë them, a mund ne në Maqedoni të flasim për nëse ju flisni për deficit të prodhimeve ushqimore prej 300 milion dhe thoni që do e ulni, kjo është një absurd sepse për ta ul duhet të ndrosh modelin e subvencionimit.
A jeni të gatshëm për ta ndruar modelin e subvencionimit? Ju flisni për pabarazi rajonale, a është e gatshme të thotë që të ulë, të zbusë pabarazin rajonale, që kemi pronuar të gjithë në Maqedoni, edhe partia VMRO, edhe LSDM-i, edhe gjithë e kam pranuar që ka pabarazi rajonale, se pabarazia ne vetëm po e shohim nga prizma shqiptare, po ju shkoni në një fshat në Maqedoninë lindore, gjithashtu ka pabarazi të zhvillimit. Për ta zbut, a jeni në gjendje ju si dy parti që atë 1% e brutë të prodhimit vendor ta bëni në periudën e arshme 2-2.5% si që theme ne në platformën ekonomikit të odës ekonomikit maqonis vëri përindimore, që në 5 vitet e arshme të investohet, jo 90 milion, po të investohet 180-220 milion euro në zonat që janë më pak zhvilluma, që në 5 vitet të ullet ky disproporcion që është 1:3. Nëse bëhet ashtu, ne themi, okej, keni diçka në tavolin, ju lumt, që do sjell ndryshim. Ne nuk po e shohim këtë ndryshim. Ky është problemi i platformave dhe asaj që ka. Unë thash, BDI-ja e ka më lehtë, sepse ka qenë në pushtet për shumë vite, dhe e ka më lehtë se i ka informatat. Po informatat i shef vetëm nga prizme e tyre. Unë, ju thoni se do e ullë në deficitin bugjetor, po ju thoni se do vazhdoni të arrisë një bugjetin, borgjin publik dheri në nivelin e 60%, ose për shikusit. Çfarë mund të ndodhë me rritja e borxhit publik? Për shikusit duhet ju themë se rritja e borxhit publik do të thotë rritje për edhe 1 miliard borxh për çdo qytetar të Maqedonisë, ose nëse sot secili foshnjë e lindur ka 2200 euro borxh. Në fund të mandatit ta thonë se do shkon 3000. Ky është problemi që duhet t'i flasim. Nuk po flasim a është mirë apo është keq. Është mirë të ulni deficitin, po deficiti bugjetor nuk mund të ulet nëse s'ka ristrukturim. Ju vazhdoni të thoni se do kenë rritje të investimeve kapitale në 32-35%. 32 është tani. 68.7% sipas raport progresit BE-s janë shpenzime që shkojnë në pjesën sociale, mbulim pagave, shpenzime administrative, shërbime, pensione e tjere tjere. A jemi në gjendje të ristrukturojmë sistemi? Unë vetëm të shoh që të lidhen me kolegun, po. Nivel akademik të përgjigjurit, sepse kur të gjithë flasim nuk kuptohemi, këtu është ideja. Me që është parti politike shqiptare, akoma në pushtet të ndëgjojmë njërë përgjigjen pastaj do ju ja fjalën edhe ju. Unë e desha që të përmenda kolegëve të mi që Bashkimi Demokratik për Integrim nuk jep premtime boshe. Ata të cilët i paraqet në platformën e vetë apo në platformën konkretisht ekonomike, ne jemi bazuar në indikator real, duke parë përbaz lëvizje dinamike dhe reale. Ashtu siç e kemi parashikuar. Kjo është shumë të qartë nga zoti Bityçi, si do ta ulni deficitin? Në platformën politike ne përsërim përmbajmë kritereve ndërkombëtarëve dhe kemi kriterin e Maastrichtit, të cilët kryekuput është një nga elementet bazë dhe një nga kushtet kryesore për të targetuar në Unionin Evropian. Dhe ne do të kemi përqendruar kryekuput që të mbajmë përqindjen stabile në atë qëllim që të kemi investime produktive kapitale. Atëherë huazimet janë të arsyeshme nëse realizojmë investime produktive kapitale. Ne për momentin jemi duke ndërtuar infrastruktura moderne, rrugore, duke përfshirë koridorin 8, koridorin 10, duke ndërtuar rrugë, poshtë hekur udhore dhe kështu më radh, të cilat do të përmirësojnë kushtet apo efikasitetet të ndryshme energjetike. Jemi duke ndërtuar investime të mëdha sa i përket gazifikimit, të cilat do t'i përmirësojnë kushtet sa i përket edhe bizneseve të cilët tangojnë në për zonat industriale që janë në kompetenca të nivel lokal, apo zoneve. Ndërtimi është projekt kapital, për me gjitha të nuk është projekt zhvillimor. Janë projekte kapitale të cilët du të realizohen me qëllim që të lehtësojmë zhvillimin ekonomik të vendit, që më lehtë që të mund të vijnë komunikimi apo shkëmbimi i mallrave, lëviz shmëria e kapitalit dhe kështu më radh. Dhe janë disa elemente të rëndësishme të cilët poshtë duhet të jenë të marrë për bazë, sa i përket pjesës që i themi të huazimeve. Nuk arsyetojmë huazime të cilat janë jo produktive, me të cilën sigurisht do të pajtohemi me bashkë biseduesit, por duhet të dini se edhe shtetet e Unionit Evropian, në qoftë se keni ndëgjuar në lajmet ditore, 8 shtete të cilët veçme kanë hartuar buxhetet e tyre, nuk janë në përputhje me rregullativet dhe standardet që vetë i ka themelu Unioni Evropian, siç e kemi Italinë, e kemi Francën dhe kështu me radhë. Edhe ata, kryekëput, edhe si shtetet e zhvilluara, po ashtu kanë të kaluar, të themi, përqindjen e deficitit buxhetor apo huazimeve të bruto prodhimit vendor.
Kemi për shqyrtim se janë elemente të cilët duhet të mirën përbazë për shkak se do të kemi shkëmbimin tregtar. Dhe ne do të jartem. Ta lutem edhe Partinë Demokratike Shqiptare pastaj zoti më tyshë. Rrugor dhe për punën e borxhit publik. Sharrim të pyetjes vetëm. Pyetja nuk ishte borxhi publik. Ishte sa do ulët deficiti, si do e ulni deficitin buxhetor që çdo vit është në rritje e sipër. Ju po vazhdoni të thoni se këtë do e bëni me huamarje të reja. Do të replikoj për arsye se në kontekst asaj që tha ministri Shajlezi për borxhin publik dhe për autostradat si investim kapital. Tani është një gjë shumë interesant. Autostrada Kërçov-Ohër ndërtohet nga Exim Bank, e cila është e struktuar me huamarje. Kurse autostrada nga qyteti ku është lindur ministri Shajlezi, Gostivar Kërçov, është dhënë me vlerë prej 300 milion eurove me koncesion dhe askush nuk futet. Ja pra, lartë qeveria që bënë. Kurse, për aspektin tjetër të huamarës që tha, ne zotohemi se duhet të ndërpresmi anarhin financiare të harxhimeve që bënë pa kontrol. Sepse mirët euroobligacione, mirët u ha nga jashtë dhe përfaqësues shqiptar në qeveri nuk kanë haber se ku shkojnë ato parë. Spaku të afrojnë anën teknike, kanë edhe një mënyrë që mund të afrojnë anën teknike. Nëse ne shqiptar participojmë, subvencionim këtë shtetë me 1/3, atër nëse mirët ai borç, për shembull 100 milion euro, letë ju ipët shqiptarve që menaxhojnë me 1/3. Sepse tu kemi anarhi absurde, është absurditet, nuk investohet dhe më thonën pa ndo një arsyeshmëri ekonomike. Pastaj kemi principin e subvencionimit në bujqësi, në blektori. Aspa, edhe këtu është diskriminim total. Në regu, si do e zvogloni deficitin budjetar? Pyetja është shumë e qartë dhe shumë konkret. Pyetja është shumë e qartë. Pastaj, vetëm ta përfundoj. Ministri Shajlezi e dim fort mirë se sigurisht i ka edhe statistikat, sepse për periudhën 2012 deri 2015 VMRO DPMNE don 607 milion euro subvencione për bujqësi, blegtori edhe për disa sfera tjera. Dhe këtu shqiptarët nuk marrin pjesë as me një përqindje shumë qesharake. Dhe duhet të eliminohet principi i subvencionimit në këtë mënyrë. Dhe duhet të eliminohen, për shembull, robotët partijak që Bujkën Maqedon e regjistrojnë në përmjet celularit. Kurse Bashkimi Demokratik brenda qeverisë, vetëm të përfundoj. Vetëm të përfundoj. Kjo nuk shkojnë bujqeve shqiptar. Nuk shkojnë bujqeve shqiptar që ofrojnë edhe ligjerata për lehtësime administrative që të regjistrohen. A mund të jap një shtesë përgjigjes për shkak se kam për borç. Për të realizuar zvoglimin e ngarkesës fiskale, do të përqendrohemi zvoglimin e shpenzimit të përgjithshëm qeveritar, dhe atë nga 36.1 në vitin 2016 në 33% në vitin 2020, dhe si rezultat i zvoglimit të deficitit buxhetar 2% dhe rritjes ekonomike 3.5 në 5%, krekuput në rritjen e shkallëve të urdhra tatimor, do të ndikojmë që të rrinë ata mjetet dhe ardhurat tek bizneset dhe tek qytetarët. Përmes këtij reformave ne do të mundohemi që ta zbusim deficitin buxhetar dhe të ruajmë një politikë stabile fiskale dhe monetare dhe krijimin e politikës së volitshme tatimore. Kryekuput do t'ju ndihmohet edhe firmave, gjithsesi qoftë ata vendore apo të huaja, realizimin e e-shërbimeve që shumë rëndësishme që ti zvoglojmë të gjitha ata hapat e rëndësishëm sa përket deri tek regjistrimi, deri tek marrja e lejave, deri tek pagesa e tatimeve, mbrojtja e investitorëve minoritar, zgjedhjen e oligopolit, qasjen në kredi dhe kështu me radhë, përmes e sistemeve post-terminaleve të ndryshëm dhe kështu me radhë. Do të thonë janë disa elemente të cilat desha t'i përmendi me qëllimin në kontekstin e platformës ekonomike, që mos dalim në pjesët tjera. Okay. Sa e përket për pjesët me që përmendi kolegu, subvencionimeve në bujqësi, subvencionimeve në blegtori, janë këta fondet të cilat janë të planifikuar në suazat e buxhetit Unionit Evropian i part fondet. Dhe sigurisht që shtetet e cilat janë në tranzicion, ashtu që kemi edhe ne, do të mundojmë që t'i thisin të gjithë dhe të ndihmojnë bujqësve, blegtorve në vreshtari dhe kështu më radhë.
kemi po ashtu programe të cilet janë programi agjencion për zhvillim rural, në të cilet po ashtu komunët kanë arritur që të thithin goxha projekte sa përket investimeve të ndryshme infrastrukturore, me kusht që ata vetëm të paguin të mëshën. Kemi 7 qatën e komunën e Sundicionit, nuk keni asë një bujk të regjistruar, për jashtim 2 ose 3 blektorëve. Sigurisht që atëherë është dashur që të kenë bashkëpunim. Është dashur ju të krijojeni grupe të cilët duhet shkojnë të ligjërojnë dhe t'ju bëjnë lehtësime administrative. Nuk besoj se kuqi deri tash mos kanë mundur përmes mediumeve të ndryshme që të njoftohen se do të ketë subvencionime dhe regjistrimi i tyre. Në qoftë se ka lëshime, sigurisht që në çdo punë që ai do të gjë keni bë lëshime ndëruar. Tash lëshime nuk besoj se me që jemi përpara façim platformave, unë vetëm po i kthem, në fakt edhe Partia Demokratike Shqiptare edhe BDI-ja flasin për ulje të deficitit buxhetor dhe unë mora një përgjigje për BDI-s, prej PDS-s nuk mora sepse në fakt ajo që e shoh këtu në projeksionet e tyre bie në kundërshtim sepse disa prej institucione publike do shkojnë në falimentim sipas këtyre numrave, për shembull thotë ulja e kontributeve sociale për 8% që do i binte se fondi pensional në 4 vite të ardhshme do mbyllej për gjithmonë, po nëse zhvillimin e kontributeve sociale. Jo, për PDS-n po e flas. Për Partinë Demokratike, për BDI-n. Por unë vetëm do bashkë lidhesha me parafolsin për çështjen e subvencionimeve dhe fondeve alternative. Në platformën e Odës Ekonomike dhe Mashonisë Vendimore ne flasim për një kapitull i cili thotë se si bizneset duhet të vinë deri tek fondet alternative. Është fakt i pamohshëm që në Maqedoni në fakt as kompanit, as bujqit, as komunat nuk kanë arrit të thithin mjaftushëm fonde nga fondet e Bashkimit Evropian apo fonde që janë subvencione shtetërore. E kemi thënë, e kemi thënë, dikush e kanë dëgju, dikush do në më ndëgju, dikush do në më ndëgju. Ka dy anë, njëra është që ka procedura, e dyta është interesi njerëzve. Ne si Odë Ekonomike, me kapacitetin që kemi punu për bizneset, por ajo që ne kemi vënë në platformë dhe që kërkojmë nga partitë politike që ta vejnë në platformën e tyre, që të ndihmonë një sektor tjetër. Ajo është sektori i cili, i konsulences, i cili do ndihmonë komunitetin e biznesit, komunat dhe të tjerët për të ardhurit e këto fonde. E dini pse është problemi, sepse në ndo njëherë shumë e letë është për të thonë pse s'marim para nga Bashkimi Evropian. Por ajo është, si kur luash futbol, dhe luan çdo ditë në një fush futbolli kudo që e ke bën në ndonjë periferi të qytetit apo fshatit, dhe mandej për një herë thu du të luaj futboll në ligën e kampionëve. Është e pamundur. Kushtet për të ardhur tek fondet e BE-s janë kushte shumë strikte dhe duhet një hori paraprake. Prandaj ne i themi, urdhroni, ja ku e keni platformën e Odës Ekonomike Maqedonisë Perëndimore me propozime konkrete në këtë fush, integroni në platformën e juaj që të vim që të ulim këtë problem që është problemi i thithjes fondeve alternative ose të rishikimit të modelit të subvencione në fushën e bujqësisë. Ne theme për shembull që modeli ekzistues i subvencioneve është i gabuar. Nuk flasim a është diskriminus. Themi është i gabuar, sepse është model social. Shkon tek njeriu sepse e thashë që në fillim deri tani qeverisja në përgjithësi ka qenë qeverisje për krijimin e politikave ditore, jo për politika zhvillimore. Modeli i subvencionimit duhet të ndryshohet nga i social në zhvillimor, që do i binte më shkon subvencionimi tek bujku për të ai që i grumbullon, sepse ai do organizon organizon bujqit në forma moderne të funksionimit, jo në forma arkaike të funksionimit. Nuk shkohet në Bashkimin Evropian, nuk shfrytëzohen subvencione, nuk rritet prodhimi i produkteve bujqësore me 1 hektar tokë. Duhet të bohen bujqit bashk në 100, 200, 500, 1000 hektar që të produktet të tyre të jenë më konkurent. Ne themi, urdhroni, merë në subvencionin, të ulemi bashkë, të ndryshojmë modelin e subvencionimit të bujqve nëse duhem të shkojmë. Unë po them, nuk du të hy, sepse po hynë në labirintin e diskriminimit, jo të diskriminimit, po kthehemi në gjuhën e vitit të 2011. Jemi në vit 2001. Ne jemi në vitin e 2016, e kemi kalu fazën kur flasim. Nuk po konstatojmë, ne jemi në vitin 2016, në vitin e 2016 duhet të flasim për zhvillim, duhet të flasim çfarë të gjithë ne do bëjmë që kur të dalim prej këtu,
qytetarët të kenë jetën më të mirë, bizneset të paguajnë atë çfarë ju meritojnë, ju takon për ta pagu, për edhe ta kenë jetën e tyre më të lumë, sepse ata janë ata të cilët e kanë bajt ekonominë deri tani gjallë. Këto janë sende që ne i themi si platformë, i themi si jotë, tani ka disa parti politike të cilët i ndëgjojnë, disa nuk duhen të ndëgjojnë, sepse mendojnë se munden edhe pa institucionin e ODS dhe pa komunitetin e biznesit para dobrimit. Reflekton pafuqinë e BD-s brenda qeverisë për më realizuar ato. Zotë Rushiti, ju lutem më tregoni konkretisht si do e zgjidhni problemin e subvencionimit që mos të jetë diskriminus si që thoni ju. Po, shumë lehtë është. Urnoni tregoni. Problemi i subvencionimit për Buqit, ne dim se pjesa rurale dhe shumica shqiptarë të jetojnë në përfshatë. Dhe nuk e ka pas, shqiptari gjithmonë e ka pas tradit, bëqësin. Tani nuk do të futu me matë një hektar, 10 hektar, 5 hektar, po aqësa është bujkë, aqësa i takon. Normalisht që qeveria dhe ministria e bëqësis, këto i ka regulu në pjesën tjetër të shtetit. Dhe në qëfar metoda? Metoda shumë të thjeshtë. E parë, duhet me thonë, lecima administrative një bujkut, ti të regojsh se nga anë e bugjetit shtetit, nga anë e djersës se bujkut shqiptar që i takon, sepse aje subvencionat shtet, shqiptari subvencionën në këtë shtet, dhe do të regjistrojmë, sepse bujkut shqiptar ndoshta dhe nuk ka munges të informacionës se si duhet të regjistrohat. Ne kemi raste, këtë do të them, raste që Macedon jeton në qendrë të Shkupit është i regjistruar si burg. Nuk është diskriminim kjo. Dhe kjo të regon pafuqin, që reflekton pafuqin e bashkimit deklaratik në brenda qeverisë. Sepse këtë janë gjëra shumë të leta, bujku shqiptar, biznismeni shqiptar është inventiv, rizikon për me hapë një biznes, për me qëllë një farë, po duhet që ta përkrahish. Une nuk e zeu fajtore ministreshën, se këto bashkimit deklaratik nuk ka zotë shpije që do t'ja hapë rrugat në brenda qeverisë. Për dalim piktime, ne... Cilat si pas përdësën do t'ishin mënyrat më të lehta, pra përveç largimit nga lehtësimit kontributeve, si do t'i ndimoni ju bizneset e voglave të mesme të vendit për t'u zhvilluar? Po, e thëmë edhe para prakisht, ne, shqiptari është inventiv. Politikat e partijë demokratike shqiptare, qëfar parashikon? Nuk e ka problem t'i investon dhe të hapë një. E cekum në platformën ekonomike, drejt tani në... Në fjalimin tim më shumë u ka folë për platformën ekonomike të PDSH-s, kur shqiptari, si përmarë si shqiptar, ose ndërmarët e vogla shqiptar, nuk do t'jen të shantazhuar. Politika do t'hek dorë. Kur nuk do t'jet i dënuar, dhe nuk do t'e indepritën mundësit, ose mundësit do t'i bënd kufizura për me vepru, normal që aja tëre e ka shumë letë që t'ket një prosperitet ekonomikë. Dhe pikërisht Partia Demokratike Shqiptare për zotohet se në këtë aspekt do të mbroje biznesin e vogël shqiptar dhe do t'i ofrohet kushte që ai lirë shumë të mërfrim, një injekcion që ai lirë shumë të vazhdo. Vetëm këndërligëm me kolegun, po Angeli, po ashtu për bosh, duke marë për basë rolin që e ka nodat ekonomike dhe cilë janë shumë të rëndësishëm për zhvillim në bizneseve dhe përkrahin e tyre në programet inovative, të njëtër poshu në i përkrahim, pikërisht në hartimin e kemi edhe partneritetin Triple Helix, ku kryeku putë përveç universiteteve në të cilët do të kemi bashkëpunim, që me spekt të vendora, po të huaj, ku do të ndajmë njëtës të që i kemi para parë, që të përkrahim dhe program inovative, do të konsultohen edhe odat ekonomike, po shkak të programeve në zhvillimin e bizneseve dhe përkrahim në qoftë firmave private, mikro, makro dhe kështu më radhë. Përveç ata, ne veç me kemi hartuar disa strategji, kemi strategjin sa përket për konkurencë, strategjin për ndërmarsin, gjithës edhe në pështetjen e grave në ndërmarsi dhe në bizneset e tyre, përkrahjen e klastereve të ndryshëm poshtë të cilët do të ndikojnë. Kemi poshtë edhe programe në lidhe me subvencionimin e firmave vendore dhe atë me implementim në standardeve ISO halal dhe
hasap investime fillestare në cilët ketë edhe mbështetje nga në qeveris, në konform punësimeve të reje që do t'i bëjmë. Në qofë se do t'kemi investim, për shemë, për 1 deri 5 milion euro, do t'ketë subvencionim nga në qeveris, krahas hapjeve të vendeve të punës që do t'a kryojë kompania vendore dhe lehtësimeve të qera tatimore që do t'ketë në 3 vitet e para, në qofë se do të bëtë reinvestimin e fitimin dhe kështu më radhë. Janë disa elementet të cilat i kemi ndërthurur dhe i kemi... Pra këtu do të bani një dalim ndërmjet tatimit që paguajnë kompanitë huaja, karshi këtyre vendore? Te kompanitë vendore, faktisht te kompanitë vendore në pjesën e reinvestimeve dhe hapjen e vendeve të punës, po ashtu do të kemi subvencionim në lidhje me pagesat tatimore. Do të lirohen nga 3 vitet e para tatimi në fitim që ta reinvestojnë në zgjerimin e biznesit e kështu me radhë. Nuk do të bëhet pagesa e tatimit në fillim. Po ashtu, kemi edhe mbështetje të projekteve inovative, për krahin e zetaris, veç me kemi të ashtu quajtur roda të reja zetarës, me qëllim që të tajojmë artizanatët të cilët duhet të brendohen dhe të jemi, të themi, vendet unike të cilët dhe t'i kene, po komuna që i tajojnë të njëtët, oda të reja që veç me janë në Qajirë. Po ashtu do të kemi krimin të sistemit sporter për licenca biznesore dhe leje për biznes që të ndihmohet kompanive vendore në kompetenca që e ka në institucionet publike, sa më shpejt që t'i marrin të gjitha të dokumentacion të nevojshme. Ato e kanë të gjitha partitë politike, pra është imediate e kohës, pjesa elektronike. Është patjetër, po, ashtu. Qëllimi është ashtu ndihmohet edhe në këtë drejtim, përmes konsultave apo të themi angazhimeve të ekspertëve të huaj, në përgatitjen e dokumentacioneve në thithin e miqfillt të fondeve të Unionit Evropian, qoftë ato të IPA, qoftë ato IPAR dhe kështu me radhë. Do të thonë janë të gjitha të ndërthurura që së bashku me partneritetin Triple Helix dhe institucioneve relevante, qoftë universitete, odat ekonomike, institucione të ndryshme apo fondin që kemi për teknologji dhe inovacion, që të krijojë një pakot të përbashkët me qëllim që të subvencionojmë këta ndërmarrje që nesër të jenë të gatshëm në tregun vendar. Kam patjetër të replikoj. Ju gjithmonë gjatë gjithë kohës thoni me qëllim se ne, po shkum 15 ditë dhe mund të shkojnë edhe 20 vetëm pak. Po ju flitni dhe me zërin e vëmëros, sepse ju shpalosni këtu edhe statistikat të cilët vëmëroja i ka dhe thot që unë i kam bë. Ne themi kështum, Partia Demokratike Shqiptare në aspektin e subvencionimit të bujqësisë dhe blektorisë, kur them nuk ka shumë këto tish diskutesh dhe të analizosh gjesh dhe një program se si duhet subvencionet një bujqë shqiptare. Tu të ndihmohet, inderuar kolegë, dhe në pikrish atë e bëjmë. Ato që thash une duhet ndihmohet, disa letësht, u desh të bëni. Sinqerisht të themë. Po të dalmi pak jashtë kësaj, du të themë vetëm një gjë. Pse themë une si ju reflektoni pa fuqin brenda qeverisë. Ja, për shembull, komuna e Stuniçanit, ju një ministreshe pushtetit lokal dhe e di, komuna e Stuniçanit aplikon për një projekt të kju, bashkë me biron për zhvillim rural, mendoj që drejtorën shqiptar, së është në kompetenca tuaj. Në parën si shumë. Së është në rëshirë një kolegë, ne tash kasim për platformat ekonomike. Aj, vetëm pak, aj projekt nuk pranohet nga ana juaj. Dhe ne, kemi edhe këtu diskrepancë, edhe atje, edhe atje, edhe atje, edhe atje. Unë do komentoj në kësë, sepse realisht, ne prapo e them, në vitin 2016 po flasim me retorik të viteve 2000-2001. Në vitin 2016 nuk mund të flitet me të njëjtën retorik. Ne kemi pranu, atë qëfar kemi pranu në vitin 2001, kemi një marveshe e okët, kemi decentralizimin e pushtetit, kemi ndarjen e fuqis të vendimarjes, kemi gjithë shka që në ka siel para 15 vite ajo marveshe e okët. Në vitin 2016 nuk thuhet që shqiptari diskriminon shqiptaren, po thuhet nëse produkti të cilin aj që kërkon një fond e ka bë në cilësin e duhur. Në 2016 nuk flitet se përshak se është Universitetit e Tovës Shqiptar në zirë kuadrë të dobot, po thuhet se është Universiteti dhe profesorët të cilët ligjerojnë ndoshta nuk janë të cilësis dhe duhet reformim. Siç nuk thuhet se studentet e një Universiteti Maqedonë janë më të mira po më të këqi, dhe nuk duhet të thuhet, sepse flasim për reformim të cilësimit arsime dhe flasim për cilësi që ne kërkojmë. Në vitin 2016 kërkojmë vetëm cilësi. Të jesh i denjë që të arrish standardet
për të qenë konkurent, i thojnë, në tregun e lirë të punës. Në tregun e lirë. Është treg i lirë, nuk është qenë treg si që ka qenë para 25 viteve. Dhe vë thonë, edhe komuna mund të garon me gjitha komunat. Ne përflasim për fonde të cilët janë dikon rrët 3 milion në Mosgaboj. Nuk ka rëndësi, shumë pak. Pavarësisht. Po kur shkonin në Bruxelles, të garoni komuna Studeniçanit me komunën e Parisit, me qytetin e Parisit. Atje do ju pyesin se kush jeni, aty do ju shofin se çfarë keni prezantu. Nuk ju intereson se a jeni komuna Studeniçanit, a quheni Fatmir, apo quheni... Nuk i intereson aty në Bruxelles. E prisa si ju do të thoni për retorikën a ashpër, shumë kush thot se këto të PDSH-s jo, kanë një retorikë të ashpër. Ajo është qëndrim personal. Ka shqip pavërtetës dhe... Ne vetëm po insistojmë të gjejmë rrugën tonë. Do t'jemi sigurisht të ashpër, pasi që ne kemi pushtet një parti politike që si është mirë qenja dhe zhvillimi ekonomik në Maqedoninë. Jo ashpër, ekscentrike në sjellje. Ne nuk themi se universitetit të tonës... Më tërhoqët në fjallë, më tërhoqët në fjallë. Ishte pyetje për subvencionimin e bujqësi, ishte pyetje për këtë, se çfarë do bëni, dhe në fakt në platformën e ju ekonomike keni zero gjëra për modelin e subvencionimit në bujqësi. Unë nuk mund të them që është mirë, sepse nuk e keni një gjëtë të tilë të shkruar. Unë e shoh platformën e ju ekonomike. Atëherë duhet ju them, se nëse fitoni zgjedhjet, do ndiqni një platformë ekonomike të një qeveri të arshme, e cila do formohet për kujdo tjetër, nuk mund të them, nuk vë duhet t'ja u them. Po unë vetëm po shof, unë nuk vetëm du të shof se çfarë ka në platformat ekonomike dhe atë ta diskutojmë. E shof sektorin e bujqësisë, nuk ka asnjë gjë. E keni lexuar so, platformën? Absolutisht po. E shof sektorin platformës ekonomike në E shof sektorin e zhvillimit bizneseve të vogël dhe të mesëm. Drejtat politike dhe ndërprerja e represionit që ushtrohet mbi shqiptarët. Sigurisht që aty kanë edhe kemi që i përfshijnë këto. Po, sot në agjendë kemi platformën ekonomike. Se pikërisht për atë që kemi platformën ekonomike, ne kur do të ndërprejmë diskrepancën ekonomike, të shpenzimeve publike, të ndarjen e mjeteve, kur do bëtë ndarja proporcionale e bugjetit shtetit, normal që ati do të kemi dhe shumë letë puna e platformës në aspektin e bujqësis dhe blektoris dhe subvencionimin. Në aspekt ekonomik dhe financiar, është pothuaj se pa mundër ndarja proporcionale e bugjetit. Është pothuaj se pa mundër, sepse në rajonet ku gravitojnë shqiptarët, nuk gravitojnë vetëm shqiptarët. Nuk mund të thuash që denari im është denar shqiptar, denari tjetër është denar rom, turk, serb, maqedonës. Nuk mund të, për nuk ka emër. Ne jemi të barabartë. Nuk ka emër, shëndaj nuk mund të thush. Shumica thonë se nuk është fair. Shumica thotë se nuk është fair, pse ju thoni që për rrugë, shqiptarët nuk duhet se janë rrugë për gjithë. Jo, mërë, duhet i... Ashtë ne kemi dikun që bën investime, ne jemi dakor. Astronomike për rrugë, ku janë shqiptarët. Del, sa dash nga shtëpia e në balë. A nuk është... E vërtet është, por pra po themi që këto janë mendime, herë po flasim për probleme lokale, herë po flasim për probleme qendrore. Pushtetit qendror krijon instrumentet që më të tje gjitha ndetë të zhvillohen dhe të implementohen politikat e mirëfillta. Ju garon për pushtetit qendror. Po, në përgjithsi edhe në platformën e njërës dhe tjetërës parti politike, kam atje për projekte të theksuara që janë në nivel lokal. Ndërtimi infrastrukturës rrugore në përfshatra e shumë radhë. Por, kemi edhe shumë pak minuta, ndoshta edhe 5-6 minuta deri në fund të këti debati, dhe unë do doja këtë 5 minut, që ju si dy subjekte politike që i përfaqësoni këtu, në pikat të shkurtra për politikën sociale, unë e di që është shumë e rëndësishme edhe kjo pjesë, por të dy partitë politike parashikojnë reforma në politikat sociale, por mua më interesonë, që problem real është që është edhe në raportin e fundit të fondit monetar ndërkombëtar që bordi publik është shumë i lartë, e para e dyta, numri të punësuarve në administratë është i lartë që me rekomandimet e pribes gjithashtu parashikohet të ketë reforma në administratë që kjo nënkupton, reformat janë gjithmonë të dhimshme dhe kjo nënkupton largimi nga puna të administratorve. Dhe çfarë do të ndodhë në këtë drejtim, cilat janë politikat e juaja, si dy subjekte politike, në drejtimin e kësaj që raporti i pribes çdo qeveri e ardhshme
pavarësisht me cilat subjekte politike do të përfaqësohet nga shqiptarët, duhet t'i zbaton për pik dhe presje. Në qovë se përqëndrohemi në politikat, apo t'i them në raportet të cilët janë të Unionit Europian, ata janë të një formë këshillëdhënie për çdo shtetin në qovë se dëshiron që të aterojë në integrimet e Unionit Europian, apo rekomandimet e PRD-s nuk janë këshillëdhënie, por janë pika që duhet zbatuar. Rekomandimet, po, të cilët i përmendët. Kryekëput në pjesën e politikës sociale sa i përket në pjesën e punësimeve në administrat, apo numit të cilët përfaqësojnë krahas sektorit privat, kryekëput këtu qëndron, që të bëhet rritja e cilësisë së administratorëve në konfiskime të ndryshme që ata paraqesin, qoftë me trajnime të ndryshme, qoftë me specializime, qoftë me rritjen e karrierës dhe kështu me radhë, të cilat kryekuput janë të integruara. Konform rritjes dhe përkrahjen sa më tepër tash të përqendrohemi në pjesën e të punësimeve kryekuput në sektorin privat, ku atje kemi theksin më të veçantë dhe më të madh. Qëllimi është që të krijojmë hapësira që sa më shumë të krijojnë hapësira mundësisht për zhvillimin e ndërmarjeve të vogla dhe të mesme, dhe kemi kryekuput programe të ndryshme, programin për punësim, vetpunësim kryekuput, që të stimulojmë të rinjtë që të ndjekin programe të ndryshme të cilët janë tash aktuale, por të cilët kryekuput edhe do të vazhdojnë, subvencionim për punësim në shfrytëzimin, për punësim të papunëve, pastaj program për punësim të personave me invaliditet, për krajnë dhe rritjes të ndërmarje mikro të vogla për themelin e vendeve të reja të punës, kryekuput edhe subvencim të personave të cilët janë papunjarë. Si do ta bëni gjithë këto? Si do ta bëni? Ideja është si do ta bëni, si do ta realizoni, si do ta jetësoni gjithë këto? Të gjithë këto do të jetësojmë përmes programeve dhe platformës që kemi të paraqitur, kryekuput që të stimulohet sektori privat kraha sektorit publik. Sektorin publik do të koncentrohemi në rritjen e cilësisë të cilën e kemi. Dhe të stimulojmë këta vende pune, këta punësime me qëllim që të krijojmë edhe një ekonomi konkurrente krahas tregut vendor dhe atë rajonal. Por kryekuput mos haruar edhe segmentin social, rritjen e pagës minimale, të cilat poshtë do të ndikojë në mirëqenjen sa përket sektorëve të tekstilit apo të lëkurës, për shkak se janë sektorët të cilët më pak paguajnë, dhe qëllimi është që të bëhet rritje graduale e pagës minimale. Strategjia të cilën ne kemi paraqitur për rritjen e pagës minimale në 2016-2018, që nga 8050 që të rritet në gjithsesi nga 10000 në 10080 denar. Po ashtu kemi paraqitur edhe programe sa përket luftës kundër varfërisë, përsëri që stimuli politikës sociale që ta zbusim apo ta eliminojmë tërësi, programe të ndryshme për subvencionimin e konsumit të energjisë, të cilet po ashtu janë të paraqitura kompenzim në kushtuar me para për arsim të mesëm, që të ndihmojnë politikave sociale kryekëput prindërve të cilet janë, të themi, fëmijë jetim apo prindë pa bashortin, partner dhe kështu më radhë, ndihma për shkollimin e të jetimve, më dhënje e parave me qëllim që ata mund të kujdesen për veten dhe nanën tjetër që nesër të krijojnë kuadra cilësore. Janë disa nga këta elementet me që përmendët politikën sociale, të cilet vetëm këshu kalim ti për shkova, se të ishi po, pa të kalim ti si pik, e keni edhe reformat në sistemin pensional, por çfarë parashikoni të bëni me fondin pensional, i cili sipas raportit të Fondit Monetar Ndërkombëtar pas 10 vitesh rrezikon me kollaps? Me që hartë në cilat janë politikat e ekonomike të BDI-s që do ta do thoya do ta zbusin të paktën për këtë mandat katërvjeçar, nëse jeni pjesë e qeverisë, ta zbusni pak këtë problematikë. Po, sigurisht që edhe në hartimin e programeve, po, duke marrë përpara se është bërë rritja e shkallës së pensionimeve, më thënë 5%, të cilat në periudhën para prakë nuk kanë pasur asnjë farë rritje, dhe duke ditur se shkalla e vdekshmërisë kryekëput apo është më e rritur, politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim do të jenë kryekëput në politikat e punësimeve të kuadrave të ri cilësor në përkrahjen e të punësimeve në sektorin e ekonomik dhe atë privat. Kryekuput që sa më tepër që të rritet punësimi, atë shu do të jetë mundësia që me pagesën e kontribut të këtyre njerëzve që do të punësohen, do të mund të mbulohet pjesa e pensionistëve dhe të mbaqen e stabilitetit të fondit pensional. Ka rritje sa i përket shkallës së përqindjes të subvencionimeve të pensionistëve,
Por ajo nuk do me thënë se në periudhën e vim nuk do të ketë përkrahje të sektorit privat kryeqëput për me shkallëve të punësimeve dhe pagesave të kontribuarën nga këta persona të punësime të ashme në sektorin privat dhe publik të cilat do të mund që të mbajnë qëndrueshmërinë e fondit pensionar. Atëherë, Partia Demokratike Shqiptare nuk pash gjithçka për fondin, reforma në fondin pensional, por me gjitha të po ju pyes çfarë parashikon Partia Demokratike Shqiptare në këtë pako sociale, duke marë rogën minimale, sepse partit e tjera politike paralajmërojnë rritjet e rogës minimale, që ato rritjet edhe roga mesatare, si dhe me problemin që është aktualisht me sistemin pensional. Po, sigurisht, tani nëse une përsëri dalat e përsëri zgjere, do thoni është recivit dhe kemi edhe këto të çështja e pensioneve. Më thonë, pensionet që forma e pensionimit në Maqedoni, këtu është diskriminuese dhe ne do të hartojmë një plan se dhe sigurisht që do të mirën të rishikohen se mjetët që dedikohen për pensionistët dhe ne kemi edhe huamarje për pensionistët dhe administratorë që qëndrojnë në përshtipi edhe marin rokë. Dhe kjo nuk qënë në tregues ekonomik pozitiv, qënë në ato negativ. Pastaj, sigurisht që bërë nëse ne në programin tonë kemi edhe tatim për shtresat e ulta më pak. Dhe tatim për bizneset e vogla më pak. Dhe nëse ne arim të bëjmë këtu një likuiditet ekonomik, të cilin edhe para pravrishkisht e ceka, do të përbisohet kjo gjendje dhe do të rritet numri i punësimeve në sektorin privat. Dhe kur do të kremi në rritje e punësimeve në sektorin privat me automatizm nga të ardhët të tire dhe sigurohet që finansohen dhe të krijohet budget për mi mbulu edhe aspektin pagesës pensionale, më thonë që kryohet në bas atimve të ardhura. Pastaj, pitja tjetër ishte në aspektin social, dhe atë e thamë se Partia Demokratike Shqiptare këtu e shikon se këto janë edhe këtu kemi të bëjmë një investim kapital bazik për objekte të mbrojtës sociale, ku në përvendet shqiptare nuk kemi. Nuk kemi. Kemi në për shkup në disa vende dhe kuzhina publike që ofrohet për të pastret, për ato që janë me raste sociale. Në përvendet animet shqiptare nuk kemi. Dhe këto janë shumë letë me një menaxhim prudent që të realizohen. Në regull, unë do doja akoma më të përflasim, sepse ekonomia është shumë një lëmije gjërë dhe nuk mund të përmbyllet natyrisht me le themi 90 minuta debat. Zoti Bytyqi, një minutë e gjysë ju kam bërë 2 minuta në fund. Çfarë mendoni ju sa është gjithë përfshirëse reale dhe ashtu si duhet pjesa pakoja sociale le themi në platformat e këtyre dy subjekteve? Dhe çfarë realisht duhet të ngërtheja jo? Në parim, pakoja sociale ose politikat, unë do e thoja më shumë, politika sociale përveç që duhet flasin për eliminimin ose e problemeve sociale me të cilin balafaqohemi si cili prej nesh çdo ditë në momentin që dalim prej shtëpisë, mendoj se duhet të ketë edhe zgjidhje që qënë në zhvillim. Andaj mendoj se diskutimi dhe folja ose vënje në platformë e nxjerrje së mitit për pak të ullët minimale në Maqedoni duhet njëherë për gjithmonë të zgjidhet, sepse nuk mund të kesh zhvillim me një pagë minimale që është në nivelin e 9000 denarëve. Nuk po flasim për sa, për çfarë rritje, po duhet këtë lëvizje në periudhën e ardhshme, subvencionim të punësimit në sektorin privat. Duhet të jetë një prej çelësave kryesorë që do ndihmon eliminimin e papunësisë, ristrukturim të administratës publike, dhe këtu ku flasim për ristrukturim, nuk flasim se ne gjithmonë mendojmë se ka vetëm dy rrugë, a e merë në punë, a e lëshëm prej punës. Ristrukturimi mund thotë që ti bësh më efikas, më produktiv, ti dislokosh në vendet të ndryshme, por ndonjëherë
të kalohet nga sektori publik në sektorin privat, duke subvencionuar shteti për një afat caktuar kohor, rikualifikimin e tyre, që ata të mund të punojnë në sektorin privat. Modele të ndryshme ka, ekzistojnë në botë, ku është arrit një balans, gjithsesi edhe vazhdimi i investimeve kapitale që kanë të bëjnë në sferën sociale. Mendojnë që këto pa tjetër duhet se cila parti, qoftë PDSH, qoftë BDI, po edhe parti tjera opozitare, jashtë parlamentare, duhet të ketë në ofertën e tyre, sepse ballafaqimi edhe njëherë me problemet sociale është i pashmangshëm në shtetin tonë, por unë gjithsesi për fund po e them se shpresoj se platforma qeveritare, e cilës do parti që do i fiton zgjedhjet, do fokusohet në politika zhvillimore, sepse politika zhvillimore në afat të shkurtër, po do edhe në afat mes, sociale. Do i zgjidh problemet e gjithë se cilit që jeton në Maqedoni. Po. Gjithsesi, unë ju falenderoj për pranin tuaj, Zoti Rushiti, Zoni Alezi, Zoti Vituqi, ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, deri në argumentin e radhës, mirëmbëçje.